Drag prijatele, Edirama, i dașure Mikijem Edirama, tândăruar profesorul medieve, tândăruar cetătar, sot jam këtu në vllain tim, me mikun tim Ediraman. Sot Evropa ka një problem. Vizioni, ideja e madhe, vizionere e Evropës së bashkuar, sot ka një problem. A problemi është vetë bashkimi evropian. Bruxelles na porositi se bashkimi evropian nuk ia del të gjej dhe të siguroj integrimin e merituar të Ballkanit Perëndimor. E, ky është problemi. Ajo që 27 vende anëtare të bashkimit evropian nuk ia dalin të pengojnë blokadën e një vendi anëtar, është problemi i Evropës dhe i shkaktuar nga vetë bashkimi evropian. Por ne nuk jemi të vetëm dhe nuk do të mbetemi të vetëm, as të izoluar. Këtu jam me mikun tim, koleg, shok, vlla, Edi Ramon. Bide që populli jon, Maqedonas dhe populli shqiptar, para vete kanë rrugëtimin e njëjtë. E kemi vizionin e njëjtë, ndajmë vlerat e njëta, e këto janë vlerat evropiane. E jo politikat e murave e ndarjeve. Ne nuk ndalim këtu, edhe di se në këtë rrug me ne janë së bashku edhe Serbia, Malizi, Kosova dhe Bosnia Hercegovina. Ne jemi Evropë, pavarësisht nëse Evropa do t'ja del ti më njanoj blokadat ose jo. Popujt tonë dhe qeverit tona në mes të Ballkanit demonstrojnë vlera dhe manire evropiane. Ne, me shpejtësi të madhe, jemi nisë në mënjanimin e pengesave dhe kufive mes nesh, për qytetarët, që qytetarët shërbime dhe mallrat të në lëvizën lirëshëm. Kemi ide të përbashkëta, sfida të përbashkëta, kultura të përbashkëta dhe popujt tanë vllazëror të rajonit. Dhe këtu jam me kryeministrin Rama, të paralajmërojmë se edhe më shumë do t'i afrojmë popujt tanë. Kemi mesazhe edhe për qytetarët tanë, edhe për qytetarët e Evropës, edhe politikanët vendas, edhe ato të Evropës. Alarmi është kyçur. Sështina, esenza dhe vlera e bashkimit evropian është në pikpyetje. Vlerat evropiane janë të përbashkëta për të gjitha vendet e bashkimit evropian, por edhe vendet anëtare për antarësim, të cilat pranuan që të zhvillojnë ata. Dhe ja sot, këto vlera i afirmojmë nga Ballkani Perëndimor. E ato janë inkluziviteti, mobiliteti, toleranca, drejtësia dhe solidariteti. Të gjithë nga bashkimi evropian duhet të dinë cilat janë ato vlera që janë pranuar dhe i promovojnë si pjesë përbërëse të mënyrës e jetesës evropiane, dhe se në asnjë mënyrë dhe me asnjë akt, ato vlera nuk duhet të sillen në pikpyetje dinjitetin e njeriut, barazin dhe solidaritetin, sëndimin e së drejtës dhe të drejtat e njeriut. Javën e kaluar, unë dhe delegacioni qeverisë së Republikës së Maqedonisë së Veriut shkuam në Sofje me zemër të hapur dhe dorë të shtrirë për të gjetur zgjidhje dhe të gatshëm për të bërë një hap pozitiv në drejtim të Republikës së Bullgarisë. Para asaj, kryeministri Rama ishte këtu në Shkup për të koordinuar punët. Jakon, edhe pse bëm një hap pozitiv për para, fatkeqësisht, edhe pse mesazhet tona ishin të qarta dhe pa ekivoke nga i gjithë komunitetin ndërkombëtar, se tani është momenti që të gjenden forca për të thyer blokadat. Kolegët bulgar nuk ja dolën të mbledhin fuqi të mjaftueshme për të mundësuar fillimin e negociatave për Maqedoninë, Republikën e Maqedonisë së Veriut dhe Shqipërisë me Bashkimin Evropian. Pavarësisht se ishin të vetëdijshëm dhe në pritshmëritë tona, vendimi i Bashkimit Evropian për të mos e caktuar konferencën e parë ndërqeveritare me ne dhe me Shqipërinë, megjithatë është një ndëshprim i madh. Por edhe një mos sukses
Ja zakonisht i madhi politikës së bashkimit evropian për zgjerim dhe është një parosi mesazh i keq për tërë rajonin. Vota e Bullgarisë për të mos e lejuar kurnizën negociuese për kundër qëndrimit të 20-shëm të të gjithë 27 vendeve anëtare, mendojmë se nuk është në frymën e marrëdhënieve të mira fshinësore. Pozicioni jonë është i qartë. Ne vlerësojmë se integrimet evropiane nuk mund të jenë peng i çështjeve bilaterale. Negociatat me bashkimin evropian nuk mund të shndërrohen në negociata me Bullgarinë. Progresi jonë në drejtim të integrime evropiane kryesisht duhet të varet nga reformat tona në vendin tonë të lidhura me kapitujt, legislacionin e bashkimit evropian dhe arritjen e standardeve evropiane. Pikërisht për këtë, mendojmë dhe vlerësojmë se negociatat ose në këtë kornizë nuk guxojnë të vendosen çështje bilaterale. Është një precedent i rrezikshëm dhe ky është qëndrim të cilin e ndajnë të gjitha vendet tjera anëtare të bashkimit evropian. Identiteti kombëtar Maqedonas thjesht nuk është e mundur të jetë temë edhe subjekt i negociatave. Treguam guxim dhe vullnet të sinqert për të zgjedhur marrëdhëniet bilaterale nëpërmjet respektimit të ndërsjellë dhe mbrojtjes së dinjitetit kombëtar. Maqedonia e Veriut u bë anëtarja 30 e NATO-s, aliancës së NATO-s dhe ul në tavolinë me shtetet më të forta të botës në krye me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Sot jemi antar të NATO-s dhe partner me Shqipërinë dhe vende tjera të grupit që u bën anëtarë të NATO-s. Për Evropën, Bashkimi Evropian mbetet alternativa e vetme strategjike e qëllimeve tona kombëtare, për të cilën ne angazhohemi dhe ja bëjmë përpjekjet të sinqerta. Vlerat evropiane janë edhe të shenjta, sa edhe vetë Bashkimi Evropian, nëse nuk ja del të mbroj. Bashkimi Evropian nuk ka ekskluzivitet mbi Evropën. Liderat evropian duhet seriozisht të marrin parasysh se dështimet, të shprimet e pafunta dhe të përsëritura, pa dyshim se do të hapin derën edhe do të inkurajojnë euroskeptikët. Pikërisht për këtë Bashkimi Evropian duhet të gjej formulën se si të mbaj fjalën dhe të vazhdoj me zgjerimin e Ballkanit në Ballkanin Perëndimor. Ne ende japim shans procesit, mbetemi të përkushtuar në qëllimet tona strategjike për antarësim në Bashkimin Evropian dhe implementim të plot të vlerave dhe standardeve evropiane në Republikën e Maqedonisë së Veriut dhe Shqipëri. Kam edhe një mesazh. Ata që më dinë, mirë e dinë se unë nuk heqi dorë lehtë. Ata që nuk më dinë, le ta dinë se unë nuk do të heqi dorë. Do shkoj edhe një herë në Sofje dhe sërish dhe sërish dhe sërish. Edhe të të kërkoj zgjidhje. Dhe ne do t'ja dalim të arrijmë këtë qëllim. Maqedonia e Veriut është Evropë, Shqipëria është Evropë, Ballkani është Evropë. Faleminderit. Rasia e solli që në të njëjtën ditë kur duhet flisim për ato që nuk ndodhi në Bruxelles, të jemi këtu në një forum të rëndësishëm ekonomik. Unë besoj që kjo është një mundësi për të thënë se çfarë do ndodhë apo nuk ndodhë në Bruxelles, ne jemi shumë të vendosur që të vazhdojmë me të gjitha forcat të rrisim ekonomin, të rrisim mirëqenien, të rrisim krenarin dhe forcën e dinjitetit të popujve tanë.
Bashkimi Evropian mund caktoi detyra për integrimin, mund caktoi afate për këto detyra, mund caktoi data. Por BE-ja nuk cakton dot as vëndodhjen ton në mes të Evropës, as kulturën ton dhe identitetin ton Europian, as ardhmen e popujve tan si popuj Europian, në familjen Europiane, në shtete Europiane, me standarde politike, institucionale, ekonomike Europiane. Shqipëria e ka bërë zgjedhjen e saj, që në kohën e Gjergj Kastriotit, dhe e ka rikonfirmuar zgjedhjen e saj, qysh në epokën e rilindjes kombëtare. Për shqiptarët, dielli lind aty ku perëndon. Dhe ardhmja jonë është aty ku Zoti na ka caktuar të kemi tokën tonë, në zemrën e Evropës. Për mua, në fakt, në këtë pikë, kemi një dallim jo problematik me Zoranin, sepse për mua nuk ka ndodhur asgjë tjetër, përveç se Bashkimi Evropian ka dështuar përsëri të mbajë premtimin, të rri angazhimit dhe të jetë në qëndrimin e dur. Jeta vazhdon dhe progresi do të vazhdoj me të gjitha forcat, sepse ai nuk është i imponuar nga jashtë, por është imponuar nga brenda nesh. Bashkëpunimi rajonal do të vazhdoj me të gjitha forcat dhe me të gjitha shtetet e Ballkanit Perëndimor që janë të gatshme të shtymë përpara pa rezerva, sepse ky rajon është i rrethuar nga kufijtë e Bashkimit Evropian dhe nëse ne nuk e ndryshojmë dot mënyrën e funksionimit të Bashkimit Evropian në raport me ne, ne mund, duhet dhe ndryshojmë vimësisht mënyrën e funksionimit tonë në raport me njëri tjetrin. Dhe shkrirja e kufive mes nesh për ta kthyer rajonin tonë në hapësirën e zbatimit plot të të katër lirive të Bashkimit Evropian. Lirisë lëvizjes njerëzve, lirisë lëvizjes mallrave, lirisë lëvizjes shërbimeve dhe të kapitaleve do të vazhdoj pa u ndalur, sepse ne jemi shumë të vegjël për të pasur ekonomi të forta, duke qëndruar të ndarë nga njëri tjetri, dhe përndryshe, ne jemi mjaftueshëm të mëdhej nëse me njëri tjetrin e kthejmë rajonin në një hapësirë të përbashkët ekonomike. It's not at all about us. Nuk ka të bëjmë ne as pak. Ka të bëjmë vetë Bashkimin Evropian, por edhe njëherë. Nuk jam i shqetësuar dhe nuk është se sinqerisht po humbas gjumin për këtë, sepse kam gjëra shumë të rëndësishme për të mbetur pa gjumë.
Ajo çfarë është thelbësore? Është se kemi bërë punën tonë. Dhe e kanë thënë. Both for us and for North Macedonia. Si ne, ashtu dhe Macedonia e Veriut kanë thënë që kemi bërë punën tonë. Dhe kaq, është e gjitha. Dhe ne do të vazhdojmë të bëjmë punën tonë sepse puna jonë nuk ka mbaruar. Dhe kur ata të jenë gati, duhet na e thonë. The challenge for us is to build. Por sfida për ne është të ndërtojmë një shtet evropian, institucione evropiane, standarde evropiane, ekonomikisht dhe nga pikpamja sociale, këtu në Shqipëri, në Maqedoninë e Veriut, në Ballkanin Perëndimor. Sepse kjo është ajo çfarë kërkojnë fëmijët tanë, e kjo është ajo çka meritojnë vendet tona. Më pas, nëse vendosin që të ecim më përpara në proces, jemi shumë të lumtur. Nëse jo, sinqerisht, nuk jam i palumtur. I would not say Bulgarian attitude. Unë nuk do të thoja qëndrimi bulgar. Çdo vend, çdo shtet në Bashkimin Evropian mund të ketë momentet e veta të shkëputjes nga pjesa tjetër e familjes së Bashkimit Evropian, por siç e tha Zorani, kjo nuk ka të bëjë me Maqedoninë e Veriut dhe Evropën, kjo lidhet me Maqedoninë e Veriut dhe Bullgarinë, kaq e thjesht. Dhe kjo është arsyeja pse kjo është një përvojë e tillë. Megjithatë, mendoj që unë dhe Zorani jemi lexuesit më të mëdhenj të Samuel Beckettit në pritje të Godos. Por, në të kundërt të krijesave të Samuel Beckettit, Vladimiri dhe Estragoni, ne nuk po presim, ne po ecim përpara. Ne po shtym gjithmonë më përpara për ta bërë jetën e popujve tanë, jetën e vendeve tona më të mire, për ta bërë Maqedoninë e Veriut dhe Shqipërinë shtete evropiane me standardet e një vendi anëtar. Në rregull? Pra çfarë mund të bëjmë më shumë? Ne e duam Bashkimin Evropian. I duam të gjithë. Ata na thonë që na duan, po nuk janë gati të martohen. Në rregull, ne shijojmë lirin derisa të martohemi. Mund të shtoj vetëm diçka asaj çfarë tha Edi, jam tërësisht dakord me ta, sidomos është e padrejt kërshish Shqipëris. Edhe për ne është e padrejt, po sidomos është e padrejt për Shqipërin, sepse si që përmenda, është një çështje evropiane dhe duhet ta gjejmë zgjidhjen përmes Bashkimit Evropian, pasi është vetëm hapi i mëtejshëm drejt integrimit Bashkimit Evropian. Siç e përmendi kryeministri Rama, e dim që nesër nuk do të jemi që nesër vende anëtare, do duan 5, 7, 10, 15 vjet, por ka të bëjë me të mbajturit të motivuar për të vijuar evropianizimin përmes procesit evropian, përmes kapitujve, përmes të gjithë aspekteve të kapitujve, përmes metodologjisë së ri. Sepse ideja është evropianizojmë Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut. Kur Evropa të jetë gati, ne jemi gati që dikur të bëhemi shtete anëtare. E për shkak të kësaj do të vazhdojmë të evropianizojmë vendet tona, sepse kjo është ajo që ka qytetarët, të rinj, fëmijët tanë presin prej nesh. Të kërkosh drejtësi nga procesi integrimit në Bashkimin Evropian është njësoj si të kërkosh një punë të lumtur nga Samuel Beckett. Po, presim Godon.
Okay. I will give answers. First of all, with the tweet for our presentation, it's true that there is Macedonian players, Albanian players, Bosnians, etc. And they are tweeting për përfaqësuesit e tan, janë kalojtarë Macedonas, kalojtarë lojtarë Bosnjan, kalojtarë të tjerë. Representation of the Republic of North Macedonia. That is true. Maqedon janë ata që luajnë dhe përfaqësojnë Republikën e Maqedonisë së Veriut. Dhe kjo është e vërtetë bazuar në marrëveshjen e Prespas, por kjo nuk është arsye për të shtyrë memorandumet e marrëveshjet në parlamentin grek, sepse kemi pritur për 2 vjet që këto memorandume marrëveshje të kalojnë në parlamentin grek. Mund të presim edhe 3 muaj të tjerë, por qytetarët tanë në Maqedonë e presin një gjithë të kërshështje bashkëpunimit ekonomik, sepse është çështje e mbulimit të hapësirës ajrore nga forca greke në përputhje me standardet e NATO-s, dhe e treta ka të bëjë me mbështetjen e Maqedonisë së Veriut për integrimin e bashkimit në Bashkimin Evropian, që grekët e bëjnë, në fakt, dje në mbledhjen e këshillit kanë bërë përfshinjen, gjithashtu kanë bërë përpara, kanë mësuar përfshinjen Maqedoninë e Veriut dhe Shqipërinë. Dhe natyrisht unë përcjell një mesazh për erë miqësor, sepse besoj në marrëveshje, në Prespës. E kam bërë bashkë me mikun tim të mirë Alexis Tsipras, ajo ka përfitime për të dyja palët, për të dyja vendet, për të dy popujt, dhe jam i pari që e zbatohet të marrëveshje. Dhe ndonjëherë bëjmë edhe gabime. Në saktësisht për shkak të kësaj marrëveshjeje, megjithatë unë jam 47 vjeçar. Kështu që për një gjë që ka ndodhur 47 vjet është e vështirë që si thua është ta përsërisësh apo ta përmendësh të shumë. Megjithatë, është më e rëndësishme sepse marrëveshja e Prespës se sjell përfitim të ndërsjell dhe qytetarëve të anëtarë. Ka pasur një reagim zyrtar nga qeveria. Ne nuk ulemi të flasim we need to be continuing the focus of European for economic matters in green agenda, what we are dedicating. We need to be focused for Europeanization of North Macedonia, the main focus. Duhet përqëndrohemi tek europianizimi i Maqedonisë së Veriut. Kjo është vëmendja kryesore. If I would see it, po ta shihja, do të isha magjistar, askush nuk e shikon, por jam i sigurt që Zorani është 10 vjet më i ri se unë dhe ka 10 vjet kohë për ta zgjidhur. Shengeni rajonal, si që quaj unë, se unë këto me mini nuk i kam pjesë të sfidave të mija, nuk është alternativë në Bashkimin Evropian. Por është domosdoshmëri për të ardhmen e ekonomive tona, e fëmijëve tanë, dhe e paqes së sigurt në këtë zonë. Kush ngatron Shengenin rajonal për zbatimin e katër lirive të Bashkimit Evropian me një alternativë të vetë Bashkimit Evropian, ose nuk kupton, ose nuk do të kuptoj. Sepse është absurde të mendosh që duke qënë se ne gjithë duham të jemi pjesë e Bashkimit Evropian, duhet rrim me kurriz nga njëri tjetëri këtu në këtë rajon. Është absurde të mendosh që duke qënë se ne gjithë duham të integrohemi në Bashkimin Evropian, mallrat, eksportet, importet, brenda për brenda rajonit, duhet presin në radha të pa fundme, duke goditur drejt për drejt organizmin e ekonomisë tonë. Është absurde të mendosh që
duke qenë se ne duhet të bëhemi shtete anëtare të Bashkimit Evropian, atëherë nuk duhet të merremi me lëvizjen e lirë të njerëzve brenda për brenda rajonit tonë. Kjo është absurditet, por e thash, këta njerëz që i fryn këti absurditeti, ose nuk kuptojnë, ose nuk duhet të kuptojnë. Me ata që nuk kuptojnë, du të vazhdojmë të shpjegojmë. Me ata që nuk duhet të kuptojnë, duhet i lëmë të vazhdojnë, të jetojnë në botën e tyre paralele me realitetin e ekonomive, e shoqërive, e hapësirës sonë të përbashkët, që fatkeqësisht akoma nuk është e përbashkët. Dhe me pa tjetër duhet bëhet e përbashkët në të gjithë, në të gjithë rajonin. Shumë e thjeshtë. Imate drugo prošenje tok. Vi blagodaram, ja završujem pres konferencijate, imate prijatelje.